Dy sindikatat më të mëdha të fermerëve në Francë u kanë përthyer këtyre të fundit që të japin fund protestave pasi qeveria franceze ofroi lëshime të reja për këta fermerë që kanë kohë që bllokojnë rrugët kryesore kombëtare me traktor dhe kamion, në shenjë proteste ndaj rritjes së taksave, konkurrencës së pandershme nga produktet që vijnë nga vendet e tjera, rritjes së kostos së prodhimit dhe rregulloreve ambientaliste. Në një dalje për mediat, kryeministri Gabriel Attal u shpreh se dëshironte të njihte më mirë profesionin e fermerit, ti mbronte ata nga konkurrenca e padrejtë dhe ti rikthente sërish vlerën prodhimeve agrobujqësore franceze. Attal paraqiti një sër masash, mes të cilave një fond për 150 milion eurosh, që do të jepet çdo vit mbarështuesve të gjës së gjallë, si dhe ndalimin e importeve të ushqimeve që janë trajtuar me tiaklopridë, një pesticid përdorimi të cilit është ndërkohë ndaluar në Francë. Kryeministri francez gjithashtu u zotua të siguronte një përkufizim më të qartë evropian të mishit që kultivohet në laborator, një teknologji kjo ende në fillimet e saj dhe që kundërshtohet fuqishëm nga fermerët së bashku me qumshin e bazbimore dhe zëvendësuesit e mishit. Ministri i Financave Bruno Le Maire u shpreh se të gjitha supermarketet e mëdha do t'u nënshtroheshin kontrolleve financiare për sa i përket përputhshmërisë së tyre me një ligj që supozohet të sigurojë çmime të drejta për prodhimet e fermerëve. Ndërsa ministri i Bujqësisë Mark Fesno tha se do të kishte një ndërprerje të planit kombëtar të Francës për reduktimin e përdorimit të pesticideve, derisa ai t'u nënshtrojë amendamenteve dhe të thjeshtohej. Protestat të fermerëve u mbajtën të njëjtën edhe në vende të tjera evropiane, si Portugali, Spanjë, Itali dhe Greqi, kundër rritjes së kostos së prodhimit dhe marrëveshjes së gjelbërt evropiane.